Drejtuesi televizjes vetëvendosje kanë vazhduar fushatën para simpatizuesve në komunën e Deçanit. Meqenëse drejtuesit e kësaj televizie edhe kësaj radhe u kanë bërë thirrje të pakënaqurve që të bashkohen për të kthyer pushtetin në shërbim të qytetarëve dhe vullnetjet e tyre dhe të largojnë ata që sollën vetëm korrupsion. Lideri i vetëvendosjes Albin Kurti ka thënë se gjendja rëndë ekonomike është pasojë e pushtetarëve të deritaneshëm dhe për këtë me 12 dhjetor është dita prej ku duhet të ndalet diskriminimi. Flet me njëri tjetër që e me rogën 2500 euro. Këta flasin shqipë po smerën vesh me njëri tjetër. Ju e kini parë se si politikanët kur zbresin të qytetarën, zbresin me gjipat blinduar e me gjamat të rësuar, ku ajtë që ty e ti nuk e shë ato, e nëse del për i gjipit, atëherë të këshyrë rëllëshëm truproja e ti, se truproja e ti e dinë dhe ma mirë se na, se qytetarët kanë shumë arsye me i bodi shka ti politikoni, që ky pjarun veç trupin, se na shta keq ka pamerujt është trupin, se menja i ka i botin. Partit politike, që e kam pranuar se Kosova duhet të mbetit e ndonë nga Shqipria, janë po ato parti që po e ndajnë edhe Kosovën për brenda në përkrahinat ndryshme. Ne jemi për bashkimin e Kosovës për brenda, drejt bashkimit të Kosovës me Shqiprin dhe më tutje drejt bashkimit kombëtar shqiptar. Edhe në këtë rast, Kurti ka thënë se me qeverisjen e vetëvendosjes do të ketë më pak tatime për qytetarë dhe më shumë për ata që janë mbuluar nga luksi dhe pasuria. Kandidati i kësaj lëvizje për deputet Recep Selimi u përqendrua tek 2 vjetët e fundit pas shpalljes së pavarësisë në Kosovë, ndërsa ai ka ironizuar figurën e kryeministrit në largim Hashim Thaçi. Edhe kësaj herë ambasadori William Walker ka përshëndetur deçanasit si patriot e guximtar të njohur dhe i ka ftuar ata që tregojnë patriotizmin e tyre me datën 12 dhjetor, duke votuar për figurat e reja politike.